Lutja e plakës. Tregohet se profeti dhe mbreti Sulejman, alejhi selam, ishte ftuar të marrin pjesë në një ceremoni dasme, pasi martohej djali i një fisniku. Atij i vjen ëngjëlli i vdekjes dhe i tregon se djali që martohej do të vdiste ditën e martesës. Profeti Sulejman u ndje në siklet nga kjo, prandaj dhe vendosi të mos shkojë në ceremoni. Pasi kishte përfunduar ceremonia e dasmës, babai i dhëndrit shkon tek profeti Sulejman dhe e kritikon për faktin që nuk kishte vajtur në ceremoninë e dasmës së djalit të tij. Profeti nuk dinte çfarë përgjigje t'i japë. Pasi ai u largua, profeti Sulejman, alejhi selam, e pyeti engjëllin e vdekjes se çfarë kishte ngjarë që djali i atij fisniku nuk kishte vdekur atë ditë. Engjëlli i vdekjes i tha: Isha rrugës për ta ndarë nga kjo botë, kur më vjen një urdhër tjetër për t'u kthyer. Shkaku ishte se një zonjë e moshuar dhe shumë e varfër ishte afruar pranë dasmës. I ati i dhëndrit e kishte parë dhe kishte pyetur se çfarë halli kishte. Ajo i kishte thënë se ishte e uritur dhe i ati i dhëndrit nuk i kishte dhënë çfarëdo lloj ushqimi, por ushqim mbretërish, pikërisht ushqimin tënd. E moshuara në ato çaste me lot në sy ishte lutur. Zoti i dhashtë jetë të gjatë dhëndrit, o njeri i mirë. Dhe Zoti ia pranoi lutjen në çast.